Partneri juaj nuk iku, por çfarë bëri? Të shtyu derisa ti u lodhe vetë. Nuk iku, sepse ikja do të kërkonte guxim, do të kërkonte përgjegjësi, do të kërkonte të pranonte që po, unë të lëndova, të përdora. Ai zgjodhi rrugën më të lehtë, të të shty derisa ti të dorëzohesh vetë. Psikologjikisht, kjo quhet shkëputje pasive agresive. Kjo sjellje, ku personi nuk ikën, por ta bën qëndrimin ty të padurueshëm, fillon dalngadalë me pak mesazhe, me pak interes, me më pak afërsi, me më shumë heshtje, me shumë përkushtim në jetën e vet. Jo mjaftueshëm sa të bjerë në sy menjëherë apo sa të ikësh menjëherë, por mjaftueshëm sa ti të fillosh të dyshosh te vetja. Dhe kjo është pjesa më e rëndë, sepse dhimbja nuk vjen nga ikja e një personi, vjen nga konfuzioni që të jep çdo ditë. Truri jot çdo ditë pyet: Po ndryshoj unë, po e teproj unë, duhet të duroj më shumë? Ndërkohë, ai po shkarkon fajin e tij. Kur në fundi ai ti ikën, ti ikën e rraskapitur, ikën e dyshuar në intuitën tënde. Ikën dhe ai del i pastër. "Unë nuk e largova", thot. Ti zgjodhe të ikësh. Jo, ti zgjodhe të mbrosh veten. Pas një shtyrje të gjatë dhe të heshtur, a u largove sepse ti doje, apo u largove sepse të mësuan se si të ndihesh e padëshiruar? Kurrë mos prisni t'ju lënë. Largohuni sapo të kuptoni që po ju bëjnë të dyshoni në vlerën tuaj si njeri.